Kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren tonë Razila Myslymoj, e cila po ndjek seancën, kur pritet të jepet vendimi, Razila? Të përshëndes, Ledio, në fakt nuk kemi ende një informacion se kur do t'jepet vendimi në salën e gjyqit, pra në gjyqatën kushtetuese është ende duke u shqyrtuar, është ende duke u mbajtur seanca e cila ka filluar që prej orës 14, e duat të theksoj këtu që është një çështje tetë e zgjatur, në gjyqatën kushtetuese e cila ka që prej një viti që pritet të shqyrtohet dhe të merret një vendim sa i takon kësaj çështje pas le të themi një kallëzimi të bërë nga 36 deputetë Partisë Demokratike të cilët depozituan një vit më parë kërkesën për shfuqizimin e marrëveshjes mes Shqipërisë Shqiptare dhe Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit, i cili është krijuar nga një marrëveshje mes Ministrisë së Kulturës dhe Fondit Shqiptaro-Amerikan. Pretendimet e deputetëve të opozitës kanë lindur pasi sipas tyre me këtë marrëveshje të kaluar në votim dhe të miratuar edhe nga kuvendi, do të hiqet tërësisht e drejta shtetit shqiptar për të menaxhuar dhe administruar parkun kombëtar të Butrintit, duke ja kaluar kështu kompetencat një fondacioni jo publik, si çdo tjetër fondacioni për menaxhimin e Butrintit, le të themi kështu nën hijen e fondacionit shqiptaro-amerikan. Megjithatë, nga ana e qeverisë, Ministrisë së Kulturës janë mohuar të tilla pretendime. Gjykata kushtetuese edhe në seanca të kaluara ka kërkuar, le të themi kështu, përballje faktesh mes pretendimeve të deputetëve të opozitës, një aksion le të themi kështu që është udhëhequr nga deputetja demokrate Ina Zhupa dhe përfaqësuesve të këshillit, ministrave të Ministrisë së Kulturës, duke kërkuar më herët edhe dokumentacione dhe komunikimet e bëra mes qeverisë shqiptare dhe UNESCO sa i takon kësaj çështje. Është ende herët për të folur për një vendim nga komunikimet që un kam patur me ata që e kanë ndjekur, me juristët, por edhe me vetë deputetët e Partisë Demokratike, as ata nuk din të thonë se kur do të merret një vendim apo në rast se do të ketë një tjetër shtyrje sa i takon kësaj çështje, ashtu siç në fakt jemi mësuar pothuajse në 4 apo 5 seancat e fundit. Nëse ke mundur të mësosh, çfarë kanë deklaruar palët që janë në proces ditën e sotme? Deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa dha një deklaratë të shkurtër për media para se të niste seanca në gjykatën kushtetuese. Ishte optimiste në fakt se gjykata kushtetuese do të merrte një favor në favor të shtetit shqiptar, tha ajo, dhe jo në favor të shtetit grek. Në të kundërt, deputetja Ina Zhupa në emër të grupit, le të themi, që ka iniciuar edhe këtë nismë, tha se do të shkojë deri në fund, madje do të synojnë edhe gjykatat ndërkombëtare apo edhe deri në gjykatën e Strasburgut. E qartë, Razila. Falenderoj për raportimin.